Tërheqja e turistëve elitar që mund të i sigurojnë vendit më shumë të ardhura, mbetet sfida e të ardhmes në sektorin e turizmit. Ministria Mjedisit dhe Turizmit Mirela Kumbaro, gjatë fjalës së mbajtur në kuvend për ligjin e zonave të mbrojtura, theksoi se të ardhurat nga turizmi gjatë vitit të kaluar shënuan nivele rekord. Janë miliona të cilat duhet kthehen në miliona turistësh elitar, sepse nuk mund të mbaj Shqipëria e vogël miliona dhe miliona turistësh që më shumë na harxojnë se sa i japin ekonomisë shqiptare. Ndonëse nga vitit 2022 në vitin 2023 të ardhurat, nga turizmi i erdhën Shqipëris nga 2.8 miliard euro në 4.2 miliard euro në vitin 2023. Kumbaro theksoi se për të zhvillimit të turizmit, në vëmendje është edhe shtimi i zonave të mbrojtura. Si përfaqja e zonave të mbrojtura, nga 17.5% në 21.5% të territorit Shqipëris, me 12 parqe kombëtare, 718 monumente natyre, 23 parqe natyrore. Dhe duke e bërë kështu Shqipërinë, përsa i përket numrit të parqeve kombëtare dhe natyrore, kampion të Ballkanit.